Pas abuzimeve ndër vite me ndarjen por dhe zaptimin e pronave, shefi ekzekutivit Rama zotohet se vendi ju në do të shkoputet një herë mirë nga kjo histori skandalose. Nga Vlora ku u shvillua një takim dër institucional për mbrojtjen e pronës nga falsifikatorot, Rama tha se qeveria do të ndërmar një operacion të gjërë duke goditur gjithë do rast abuzimi. Shumë rëndësishme që reforma rëndësore e pronës, që dhjabi fund, këta historie pa fundë, që ka bërë Shqiprin një vënd ku nuk mërët vesh, nuk e mërë vesh i parit dytin, ku vjen puna të këprona, është vetëm një rane medaljes. Dhe një fund e gjithë kësaj historiet skandalose të izgjatje dhe zvaritje për mes procedurave ligjore dhe transparente, ka si vetin goditjen, goditjen, goditjen e produkteve të veprës kriminale të tjetërsimit të pronës për mes falsifikimit. Ka është raste që janë me qindra, vetë të më një qargon e vlerës. Ndërsa etiketoj si përgjegjës kërësor për këtë situatë, ekzekutivin e gjyqësorin, Rama pranojt se qështja e pronave është këthyrë në pengesë serioze edhe për zhvillimin ekonomik të vendit. Dhe shteti nuk mundet të lësut për para një fenomeni kanceros që në vite ka prekur dhe ka cënuar në qelis të gjithë organizmin e siguris juridiket pronës, duke praktikisht u këthyrë në një gangren që pengon zhvillimin e të vendit dhe që i u bien ndesh interesave pasurore të qytetarëve dhe të pronarëve të vërtet. Është zhviedhur dhe abuzuar në shkallë të në një sistem që ka siguruar një lidhje të shkurtër mes grabitësve pushtetit ekzekutiv dhe pas një dyshim pushtetit gjysor. Në fund të konferences në Vlorë, Prokuroria e përgjithshme Agencia e Kthimit e Kompensimit të Pronave, Policia dhe Avokatura e Shtetit firmosën një marveshje të përbashkët për bashkëpunim kundër abuzimit me pronat.